Iftar, po jashtë shtëpisë, restorane, oferta të shumta, a është i njëjti, po e tham sevap, si me thirë dikan iftar në shtëpi, me shtru sofrën në shtëpi, si me qu dikan me a pagu iftarin në restoran? Pak më ke ngushtu, po jo se tani po i ndohen gratë. Jo se tani gratë ma zërë të shpia. Po i themi në shpi, po thonë çfarë shpi bre, çaj në restoran dikon. Nëse mos më thet ashtu gruaja, alhamdulillah, po dikujt i thet ndoshta. Po. Unë jam ithtar i iftareve tradicionale. Në shpi. Po. Po. Edhe mua, kur është dënë me mderue, ti më me më que edhe, s'po të përmene jam, s'tani po i po, bot jo, marketing, reklam, po, reklam, po, dihet cilët janë ma të mirë, do me thonë restorante këtu në Kosovë, e ti më me më thonë, kemi dy opcione. Restoranti me 7 yje në Kosovë, nëse ka, se s'ka, po të 5 yje, edhe shtëpia, unë e përzgjedhin shtëpi. Amo në shtëpi duke mos bo ngarkesë shumë për gruan. Sigur dikush don me qenë në shtëpi 50 vetë. Ku po i shënë?